MC Kreshën dhe Lirikën Son. Përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje MC Kresha. Përshëndetje, si jeni? Si kaluat? Një impresion shpejt e shpejt. Bukur, super, super. Era parë që vini këtu? Në festivalin South Outdoor, po. Era parë. Po, era parë, po. Do vish prapë apo jo? Patjetër, se jo, me qef, po në ftuan, po. Lirikën, ha? Është natsi me performu para kësaj audiencë të mrekullueshme, dhe sigur filloi sezona tash, nuk do t'ia dajmë jugut Mustanin. Jemi drejt për drejt tani në këtë chill zone Coca-Cola Zero, por jemi drejt për drejt tani me fare Top Albana Radio, pastaj kemi një përshëndetje për Top Albana Radio ty. Patjetër. Të gjithë muzikës shqiptare do mos ju. Deri diku. Ne deri diku. Ai ju po. Top Albana Radio është. Është fantastik, unë e dëgjoj për vete. Okej. Top Albana Radio, Top Radio. Top Radio. Mirë, un kam sa pyetje pak më shpesh ne ta themi kështu. Ne të flasim pak për bashkëpunimin me Elvana Gjatën. Ok. Si vazhdon? Super, do jena me 22-tin të këndojmë... A, do jeni studion? Po, po, pa tjetë. Do jeni të ty? Po, po. Tani ka i sfaqe të them, po nuk e ti si do me merni. Prem si kreshen e kam. Ka fjallë që do pësh një pauzë sa i përket aktivitetit. A. Êshtë e vërtet apo jo? Jo, nuk mendojmë... Qërë, na e shohë muzikën hip-hop si qështje sportit, e kupton? Nuk mund është me bo karierë të muzikë hip-hop dherin 60-50 vjetë, e kupton? Do me do, vjen një moment kër tu, në regull jam, do të mjohar radha të tjerëve që do vinë, gjeneratat pas që do vinë, besoj që edhe shpresojmë që tjene më të mirë se ne, të lojnë ma shumë gjurëm se ne. Mos të e thuj këtë se në preve kravë! Po nuk për lojmë! Nuk po heqi dorë sot. Nuk po flasim për sot, po flasim për vitet. Na shkoj jeta më bashkë, no? S'është ky bashkëpunim po vëllai, na ena një. Na bashkëpunimi jon është MC Son. I përjetshëm. MC Son. Eksakt, MC Son. Hey, mirë. Nuk do të bëj politikë, po si kena mirë punën lart. Po vitë. Po fatkeqësisht ne dim që Serbia kur pranon një diçka gjithmonë e lën një karre mbrapa, sepse ata bojnë politik 100 vjeç para neve. Edhe sa për informacion, shërbimi sekret i Serbisë është 5-6 vjet më i vjetër se shërbimi sekret amerikan. Kështu që do të më kuptuna që kemi të bëjmë me shtetin që e ka nisë luftën e parë botënore. A kupton? Jemi të rrethuar. Patjetër, do të kemi të lashë, po shpresojmë t'ia kalojmë me lehtësi. E rëndësishme që kemi shpirtin plot, jemi artist, bëjmë muzikë, kënaqim njerëzit. Kjo është rëndësishme. Patjetër, ajo është. Adi, të lutem, më pyet pak, të lutem. Mëse edhe pak ftohet apo jo? Në rregull neve. Mirë, një përshëndetje për Eliosin që është në studio tani në Top Albana Radio dhe Albanën. Përshëndetje Elios, Albana, ju përshëndesim. Ju urojmë një natë të këndshme, shpresojmë që jeni kënaqur me performancën tonë. Prej një vit e gjysë keni për dy albume, apo jo? Po. Do të bëni një recital? Për një vit e një muaj kemi bërë dy albume. Për një vit e një muaj, Elios, mos pjef dhëna të kapi. Një muaj, do të kemi një recital të shumë për të dy albume. Shpresojmë edhe jena të punu në drejtim, por ne jemi pak i qik perfekcionista dhe pa orë dheri në atë nivelin ku na mendojmë që do tjetë a ky nuk pëmarëm guzimin. I thu krejt o vlos, më dija s'ka me shtu, saksis që po du me thonë, po thu. Mirë, da e idhur me bluetooth për në kresha, dhe me thonë, s'ka thot ky unë e me nej, s'ka nevoj me nej. Mirë, bashkë me quna dhe një, lesa e me kishiu pëshoj, singin in the rain, mu të këndojmë. Oh, no, yo, it's not raining anymore. No more singing in the rain. No, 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 singing in the rain. No, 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 no way. Mira, Elios, Albana, besoj se me mjafton me kaj që unat kanë ftohtë, kanë dalë me djerë, si që mos i ftohtë. I duam shumë. Që ata të marrën e të ftohtë. Falënderit shumë, na e na knoqë, e ju veç vazhdojnë i boni kësi na e shumë birë, kësi festivalin e dojmë prezent. Që të mund me lathirë, aty e na. Ju përshëndesim. Top Albana Radio. Top Albana Radio. Stay tuned.